Gjuha e diramës varet nga lloj mallit që pin atë ditë ai. Është në varësi të lloj substancës që ai konsumon atë ditë, çfarë niveli ka, çfarë standardi ka. Mund të jetë që kjo substancë ka qenë çik më e keqe se e zakonshme, edhe e çon këtë në këto shpërthime. Nga ana tjetër, këta ishin gati të bëshin gjithçka aty vetëm që mos të raportoheshë për buxhetin. Se çfarë ishte ky buxhet? Ky ishte buxheti i radhës që përfaqëson më së miri sloganin e kësaj qeverie. S'ka lek për shqiptarët, miliarda për pushtetarët. Ky buxhet kjo është. Do të thonë ky është buxheti i njësoj si ai që kaloi, që s'ka lek për pedagog, për pensionist. Publiku pa ka kuptuar. Sot ka qenë lajm i ditës paktën, dhe dje gjua e Tiranës, shkëmbime, në mos dje u fol për portin e Durrësit, kalimin e procedurës për shpejtuar. Sot është marr media me këtë gjë, duket sikur keni rënë ju në kurthin e provokimeve të Tiranës. Jo, kemi rënë ne në kurthin e provokimeve. Ky është normaliteti në Shqipëri. Ke një kryeministër i cili përdor në mënyrë të vazhdueshme substanca nga më të ndryshmet. Dhe kjo është Rama nga ana tjetër pretendon Kjo është normaliteti. E kam të shkuar, ju thoni substanca, Rama nga ana tjetër thot, pas 28 orësh seancë diskutimesh për buxhetin 2023, ASPD, ASPF dhe ASPL Partia e Lekut, nuk pranuan që ka luftë, nuk folën për asnjë lidhje mes luftës së Putinit, krizës së çmimit të energjisë dhe inflacionit luftës, nuk thënë asnjë laf për gjysmë milioni dollar të marrë nga rusët. Seanca u mbyll me dy të dehur nga rruga e Foltores që shan me libër shtëpie në emër të popullit dhe mbetën pa përtitur Shqipëria në rrezik. Se harruan tekstin prej alkoolit. Tre parti bedelësh pa de, pa Dina Siman me 3 shitur në ball e 40 shkalafitur për dall. Kjo është gjua e një të droguari. Ky është një droguar që kërkon të shohësh nëse ke pirë alkool apo jo, që do. Po tani nuk e gjim dot, se ai thot, ju thoni është i droguar. E gjen atë, është apo s'është i droguar, ky bën testin. Ta bëj testin, çdo ditë që t'ia bësh testin, ti ky del i droguar. Se ky e pin për ditë. Pra, iku kjo. Pjesa e dytë, buxheti. Çfarë ishte ky buxhet se ky flet për Putinin? Tashi në Ukrainë, çmimi i naftës është më i ulët se këtu. Domethënë, reformat e këtij janë më të zeza se raketat e Putinit. Nga Ukraina largohen më pak njerëz nga sa largohen nga Shqipëria. Domethënë, reformat e këtij dhe qeverisja e këtij janë më të egra dhe më të vështira dhe më të këqija se vet Putini. Domethënë, këtë flasim këtu për Putinin dhe bota do të orientohet për Putinin. Po ku ka Putin më të zi se ky, dhe ky është Putin ndaj shtetit vet? Dëgjuam edhe Britaninë e Madhe. Flasim për shqiptarët se krimi organizuar i shqiptarë. Nuk janë shqiptarët kriminalë. Shqiptarët kanë një qeveri kriminale, e cila ka disa banda kriminale në Angli me cilat bashkëpunon. Dhe në qofse duan të shohin diçka të vërtet, se nga vjen ky investim i madh në krim, vjen direkte nga qeveria shqiptare. Investimi në krim vjen direkte nga Edi Rama. Ky është i lidhur drejt për drejt me krimin, duhet të kuptojmë një gjë, se njerëzit harrojnë. Kjo është një parti e krijuar nga Vrasës. Kjo parti është krijuar nga Vrasës. Nga Vrasës, për gjithë komunistat nga Enver Hoxha, Vrasës janë ata. Kjo është parti